Dhe fakti që ata Ferdinand, u largon. kjo dosje, don ky këto Kjo operacion. ka të bëjë dhe me zbardhjen e vrasjes ose zhdukjes, ende nuk e di, më vrar apo zhdukur Elvis Martini. Ka të bëjë me këtë? Po vrasje ose zhdukje, një lloj është ajo, po sigurisht, nuk kam më dyshime e pjesë. Nuk kam më dyshime e pjesë. Me fjalë, këtu konfigurohet grupet, në këtë dosje konfigurohen grupet, dalin grupet e konfiguruara, se kush përkrahte Vis Martinajn dhe kush nuk e përkrahte, me kalimin e viteve, si që duke, sepse këto përgjimet janë deri në 2021-in, a i u shtuk në 2023-in, apo? 22-shin, në gusht të 2022-shit. Për një vit nuk kemi përgjime, por nuk është se policia nuk e di dhe nuk është se nuk ka të dhëna dhe rekorde. Për një vit, si duke dhe aleancat kanë ndryshuar, është fuqizuar krau i kundërshtarit të tij dhe kanë fituar. Kjo është si histori. Me fjalë, nuk kam dyshime që ata triumfuan mbi Martinajn. Sigurisht fillimisht i kputën gjithë krahët, ajo dihet. Janë pra edhe një herë se nuk më ndoqe. Konfigurohet fiks me këtë dosje që sapo u bë. Po, do në da në dy palë, dhe bile më bëri për shtypje që janë bërë në dy palë. Familia një deputeti ishte me njëran palë dhe familia një deputeti, po të të së njëtës parti ishte me kraun tjetër. Është shumë e arbitshme se si po të shohësh të dosje të duket si kur në kraun e Vis Martinajt ka më shumë mbështetje. Dhe vërtet, sepse Vis Martinaj ka qenë në aktivitet plot në atë periudhë dhe ka qenë shumë i fuqishëm. Ka shumë mbështetje krau i tij. Dhe duket sikur krau tjetër është më i pakët. Por pas një viti kemi një situatë të ndryshuar të raportit të forcave. Krau tjetër është fuqizuar më shumë. Raportin e forcave? Po besoj dhe kjo shpërndarja ose lëvizjet e Vis Martinajt, gabuara të Vis Martinajt. Lëvizjet e gabuara, bërja shumë armiqve dhe në nivele shumë të larta, të biznesit, politikës e tjera e tjera. U besoj se kjo e ka dënuar. Pra, ti aludon që është eliminuar edhe me një suport politik? Dhe të biznesit. Dhe të biznesit.